Situata në lidhje me COVID-19 është përkeqësuar. Rastet janë shtuar dhe sot numërojmë 36 raste, ku 27 raste i përkasin Tiranës. Kjo situatë nuk ishte kaq e papritshme për shkak të grumbullimeve masive të cilat kanë ndodhur kohët e fundit. Po jo vetëm grumbullimeve, po dhe shkak i mos respektimeve të këshillave në lidhje me distancimin fizik, në lidhje me mbajtjen e maskave, në lidhje me shumë elementë të tjerë të kujdesit personal, qoftë edhe të higjienës. Të gjithë qytetarët, të gjithë ne duhet jemi të përgjegjshëm që COVID-19 nuk ka ikur nga vendi jonë. Deri më tani, deri në fillimin e hapjes së masave, kishim një numër me një shifror, e cila erdhi si rezultat i masave drastike, i sakrificës të gjithë secilit. Por kjo nuk do të thotë që me hapjen e masave ne të shpërdorojmë çdo këshill dhe të shpërdorojmë atë që ne vetë sakrifikuam. Në 24 orët e fundit janë testuar 359 persona, të cilët janë dyshuar për COVID-19 dhe prej të cilve kanë rezultuar, siç e thash më parë, 27 raste në Tiranë, 4 raste në Shkodër, 2 raste në Kamës, 1 rast në Durrës, 1 në Lushnjë dhe 1 në Lezhë. Të gjitha këto raste janë shfaqje e mos respektimit të shumë rregullave, e them edhe një herë, të distancimit fizik apo të përgjegjshmërisë personale apo dhe kolektive në lidhje me punëdhënësit apo punëmarrësit.